Ishuj të ftohtë, të largët dhe pagra, jeta e vështirë e burrave në Faroe. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Përmes fotografive të ishujve Faroe, një arkipelag I largët midis Islandës dhe Norvegjisë, fotografja Andrea Gjestvang përshkruan banorët e ishujve dhe stilin e jetesës që aty është po aq I vështirë sa edhe pejzazhi I rrahur nga era. Peshkatarët udhëtojnë nëpër detet të ftohta. Rreth rrotullohen mbi male të thepisura dhe fshatrat janë të vendosur buzë shkëmbinve. Rrobat dhe çizmet e fshatarëve njollosen me gjakun e bagëtisë së therrur dhe të gjallësave të detit. Veglat e përdorura mirë varen nga muret e ndërtesave tradicionale prej druri. Lidhja mes popullit Faroes dhe rrethinave pranë tyre është pasqyrohet përmes katalogut të ri të fotografes që mban titullin Kauboj I Atlantikut. Portretet që shfaqen krahas pamjeve të pejzazhit përsërisin kushtet e vështira të Faroeve dhe largësinë e vendbanimeve nga malet fqinje. Fotot e Gjestvang zbulojnë gjithashtu një aspekt tjetër sfidues të jetës në Faroe, që për herë të parë u banuan nga murgjit irlandez në shekullin e 6-të, banorët e ishujve janë pothuajse vetëm meshkuj. Në ishull kryesisht ka vetëm punë të rënda krahu, ndërsa vajzat e reja zgjedhin të studiojnë ose të punojnë në Kopenhagë, ishujt Faroe janë pjesë e mbretërisë së Danimarkës, ose gjithë në Evropë. Shumë nuk kthehen kur, mësoi fotografja Gjestvang. Si pas të dhënave të Bankës Botërore, vetëm 48,2% e popullsisë së vendit vetëqeverisës në vitin 2021 ishte femra, duke e vendosur atë ndër vendet më të pabalancuara sa I përket ndarjen gjinore në Evropë. Kjo barazohet me mbi 107 burra për çdo 100 gra, ose një deficit prej rreth 2.000 femra. Adne dhe Janes janë vëlezër binjak 51 vjeç të fotografuar nga Andrea Gjestvang. Një prej tyre I thot fotografes, I lutem Zotit që të gjej një grua. Por ndoshta ai nuk më dëgjon.